Mungesa infrastrukturës, prania e mbetjeve urbane, mjedisi i papastruar nga bimësie degraduar, të cilat së bashku zbenin bukurinë e syrit të kaltër në Sarandë si zonë spikatur turistike, do të jenë pjesë së shkuarës fal një projekti rehabilitues të zbatuar nga Ministria e Mjedisit. Një infrastruktur hyrëse tashmë më e sistemuar dhe më e zgjeruar, me një gjatësi prej 3 km, ndërtimi i dy parkingjeve, realizimi i murit mbrojtës në 1.5 km rrugë, si dhe hapja e kanaleve kulluese për ujrat sipërfaqësor, i konsolidon edhe më shumë vlera turistike të syrit të kaltër monument kulture. Për rjedhoj, përfundimi i rehabilitimit të lotit të zonës së mbrojtur syri i kaltër, ka sjellë sot për herë të parë nga afër ministrin e mjedisit Lefter Koka. Qeveria shqiptare dhe Ministria e Mjedisit tashmë në vitin 2015, po sigurisht edhe në vazhdim, prioriteti i saj do të jetë konsolidimi i zonave të mbrojtura për t'i bërë ato sa më të aksesueshme nga qytetarët shqiptar, por dhe nga turistët tuaj. Qytetësia sot ka prezencë për atë shumë vizitorëve. Mendoj që është një nga perlat e monumenteve natyrore shqiptare. Është një pasuri ku me të vërtet natyra Zoti na ka dhuruar. Të shohësh këtë ujë kaq të kthjellët, të freskët, të shohësh këtë bimësi përreth këtyre burimeve është me të vërtet një dhuratë. Ministri Koka u bëri apel vizitorëve dhe banorëve të zonës të ruajnë më shumë mjedisin. Syri i kaltër është një ndër destinacionet më të frekuentuara në rrethin e Sarandës. Pamjet e fokusuara në këtë aset turistik nuk ka nevojë për shumë koment.